Qa kanë vjedhur gjë, pasaj kanë në flakën ose? Aja kanë vjedhur, edhe për të humur gjumet? Ka marrë lejt? A ka... Masinës edhe pasaport grekë. E ka të identiteti grekë, se djallë i shtë me pasaport grekë. Edhe... Si ka ndodhur? Po, kështë në gjua zhumë jashtë natë, në orën 2 të natës. Një zhumë në makine. Pas gjithë së mëre, kishin parë tymi. Kishë dalë e jam e djalit, kishë parë tymi, kishë folu djalit, ku kishin dalë jashtë, makina kishë marë flakë. Edhe një kashtore aty pas. Po pëse me ndoni se e kanë me në flakën? Po, kishin apër me leva, derën. Erdhën ekspertiza, e pa, e verifikovi dhe kishin apër me leva dhe kishin edhur kashtë brenda makinës, kishin marë telefonin, një celular, kishin marë 1.000 euro në protokoll, një pasaportë greke, kartë identiteti greke, se djali banon se ka banuar shumë vite në Greqi dhe ka edhur këtu ka bërë një banus në fshatin Bilota. Pra, është djegur në basi është grabitur? Po, është grabitur dhe pandaj është vendzjarri. Janë bërë shumë vjedje, këtu në bilëndarë, dhe në janë këtë, në bremë janë bërë 4 rrasë. Më falë, qëfar edhe një? është digur makina. Jo, në bremë, qëfar? Janë bërë 4 rrasë të dëmtimesh. Kanë digur një makinë e titër, i kanë digur gomat, i kanë shpuar gomat. Kanë vjedhur një lokal, kanë marrë një thesë me sëqenë. Po? Dhe makina e tretut, dhe një qeni këshin ra, këshin vajtu në imbanes tjetër, këshin një rizoti i shpiz, këshin dalë dhe këshin ikur. Së këshin ma do të gjatje. Policia nuk thot lajmë që ka pas vjedhje. Po, pa një erë në inspektor. A mund të më thuash këta? I pash, unë përsh, nuk do dalësh. Jo, nuk do dalësh. Mos dilë, s'ka përbë.